Kënë shok mirë se ardhët në Gamecast TV, unë e Meci, sot po luajmë si që shëshini shtu, Tom Clancy The Division. Pianisim shok veç këqërën e qëtë grafike. Bon edhe me ngo. Dipet, këtu i kena drejt po na tregon ku duhet me shku. I shkon mirë me pa mujt me... Në është asmuj me hiqë su. A duhet asmuj. Po po. Mirë është që përna të regonë rrugën. Qa ka interesant këtë loj. Ka luft bab. Do na luft na. Nga. Qa e kombinati se... Jëm ty kalu krejt sendet. Kur gjo s'po marrë pishatin hartë, edhe qësa kena. Po... Jo mbo nervoz se e kom qitë që t'gju mor burë. Nuk e kom qitë une, po mu ka zgjidhë automatikisht. Wow, tërë para syve. Kur kena me pas kontakt me njerëzit tjerë, ej? Kur? Ha? E nxiri. Come on, you bitch. Na vyn kontakti i par. Vesh shëni që të qytet këtu diçka u bo. Krejt jo në bet. Vesh kanë vyft mishti zombit kur gjë tjetër. Nga. Nga Gamecast TV, nga. Dvyn me ngajt. Chelsea, zonë Chelsea, ha? O s'ko diqka qëtu. E qëti shajën gjelëbër? Qe ku kini... E ka... Qësh me thonë? M4 shës anglesk. E ka... M5... MP3 që shthiret ajo në kanter edhe altine ka M9-she. Në spenzir. Qa e tu boti? A je mirë? Qësh je? Ndallu një minut. Dvesh diqka. Se para erë është që... Po him që sej. Qa kimëre? Ha? Dyq. Aaaa. Nuk di... Alo, kena me hec? Kjove që ndokët kena me hec? Qëtash veç, kur gjësë është kjo qyteti, alo s'kem pranu farmisioni. E, nuk kom ditë se ju e një bandita. Kuku. A di mu më shefti, edhe unë e më shef në qëtu të bavadimi. Hiq nuk pja qëtej, ku sa zërë mja qitë shajet. Hadi ta shdel. Sa zërë me gjujtej. Unë të mendu se e kap vetaj, se në GTA e lyp vet, në Battlefield duhet me lyp. Si t'ja qëtë shajen aty, në GTA e qëtë vetë shajen, e kur ja qëtë në Battlefield, normal ti duhesh me qitë ku dënë me gjujt. Repertirate që të zemre me, që ku jënë edhe... Dy mangu pa mdo këtë këtu. Ja. Sko kanë mangu pa. Pështaj qaj. Që
fucking gojt mi te. Qiko, qiko. Qa ka bo tash këtu? Apo luftoj une me këta, a kundrë këtynve. E a qëri banditët atje. Mafiosht. Du me thonë në qytet. Sa dush mafiosht. Kuku. Shefu tash këtu. Së ka e kap headshot. Come on you bitch. E kapi. Ha. Më flutrojmë do këtë snipe. Më s'ka diçka të që kënë njeri. Ka gjujt far ammo ose diçka. Ku ke që e ku. Po shkojmë po këshim ka jena drejt është. E që që të më gjujt gjinja une. Hoppa, kalo që ty, ndalo që tu. Ku, sa njeri. Ndro shpejt. Fryje. Më shefu që tu. Medkit, medkit. Medkit, medkit. Medkit. Spas në kur zhjo. What the. Qvar luft të u bo që tu në të u bo hajgare. Qite veç pak. Ajde, ajde. Qite veç pak ftyren, ej. Veqyrim, pe prekim pauz. Au, ty bendik sha mu mu. Mu gjin këtu. Qa kjo pika qëtu? Tur perde. Bravo. Po ty bendiv shone me edhe një trekansh më kam bet qëtu nuk di pse. Që ku jo mune. Po shkojmë detaj. Ka është e drit. Në hard pesho. Këta ko kanë të në undë. Qëre këtu, ku që po të regonë? Qëre mranda? Po shkojmë rrasë mrasë njëra. Spritojmë na. Qëre sabër logi e, kuhuhu. Qa kanë bomër këta njerëz. Po bon këtu me hi kërka, hiq, hiq, hiq. Bombe, skena. Kur gjo skena, kur gjo hiq shok. Po këthejmë edhe, po shkojmë që atje. Te ajo baza kryesore që po na qëtë atje me shku. Loja kështu grafika po më pëlqen. E mirë. Veç adin qka së pëm pëlqen se une qelu i pazo. Hajde. E di qërë duhet. Qërë duhet mi kombinu këto sende. Që një shokë për shambull. Apo din t'i kush. Sërle virus. Në është ta virusin me shëru. Hiç diçka në qëto shajat në përhart. Po, po vazhdojmë na që tje.
ku ka mangupa qërini banesat qërini okullin. Dispatch, this is Division Agent Fei Lau, empowered and authorized by Executive Order and DHS Directive 51. Whoever you are, we're under an all-out assault. I'm not sure how much... Aha. Aha, aha. Aina dika tash. Eh, tash jom hiqet. We've got your back. Shtu te kta. He's trying to help you. Over. Qa ka bot? Ndo këtë qëtë është vendi mangupa, va? Kon me gjujt më vla ta shume, qëri ku jën të kuq. A, qa e eliminum që to? Shpejt. Ore, për tira te. Qa ashtu? Me njëre rimbushje, rimbushje. Edhe tjetër në rimbushje. Bravo. Më shafu qëtu. Ndo ma qëta, bravo. Në kjerë. Tjetërën. Bomba, bomba, bomba. Koku qëvar lufte. Kusa i malë kjo. Qëvar në energjie ko. Ka më mërë djallë. A ka më mërë djallë. Ta shë pak a shumë e kem kuptu qa do të me bo këtu, du me thonë na e na në qytet e këta pimarin bazat ka pak pimarin lagjet me thonë edhe na do të me lujt, po kjo online ku më konë shumë e mirë. Ofër kjo për kuronjeri pak ma lërë. Shri që më bënë një. Për momenti zdi që ka bot. Veq e di se e kom trubot. Edhe e di që së kam nalet gjojstiki të udridh. Ja futa një asi vetit. Ja gjetëm shpinden. Ja gjetëm shpinden. My official report. The division saved our sorry asses. Thanks for the report, Bravo Squad. Stay alert out there and keep it frosty. I'm glad you made it. E të tash përshkojmë, përkëqyrim edhe pak këtona. Let's do this. Shok, kjo është testi i pari kësaj lojës The Division. Loja mirë, vazhdojmë kur doni ju. Veç bëni subscribe, bëni share, bëni like, komentoni aty api u pëlqen. Dhe vazhdojmë me pjesën e dytë, me një herë.